Kanë mëshirë për ne të fatit, a. Po të kishe gjujti për shumë, të kishte dalë çekiçi huq. Aaaa, se unë jam ata tipa që me vërtet e maj nga trupi, nuk nga trupi maj unë, po te koka është, shoku te koka është problem çekiçi, u bëj, sidomos nga mrapa, ti duke mos e prit fare. Re direkt në tokë apo jo? Po, për, kam ra në tokë mrapa i trullos, nuk e di që ka ndodhur, më kam plas mrena vetëm fut e bjerm çekiçat. Ku mrena? Kokës, shim si ma kam bo dorën, no vlla. Ku mrena, u qarë? Ku të plasë mrena? Si, mrena me i këshu ven me lule, u prishën ato lulet, janë 2500 euro ato lulet. I pagujt e ti? Jo, kanë ata për si për vlla. Unë i thash ati, i vajt ati, i thash, që detyrim është kam, i thash. Se tani i ke detyrim tjetër, i ik më vlla, tha ti s'ka si lloj detyrimi. Unë nu ma biles kufjet e mia që më vjen me i shajt, unë ma sa i bleva, se sa kam ble dhe 17 Pro Max, unë ma kufjet. Mi umë të mrata. Kufjet djali, është shumë. Gjob kufjet e, për zotin, s'bohet fjalë, kufjet i du mrap shumë. Për shpirt të zëutës, kufjet se u thera. Boçun i mirë tani jo, që thot mos. Jo, qive, Also, gjithë morën një mësim në jetë në po kjo pabesi për shembull nuk e di se si mu duk. Qëlloj pabesi e me nga, ku mund të arri njeriu në këtë pikë, si mund të arri njeriu në këtë pikë. Pse nuk del për ballë, la, hajde thuj ku je, të vi unë, la. Qa bodi? Qa bodi? I bie që nesër ati botit, Tash me fol, deklarata këtu është duhet me i majt, po. E di që thot njoni. Nuk është gjak i ftohti, ky është i vllai, thotë se s'ka mundësi. Kam i vlla binjak, o vlla. Nuk është gjak ftohti, thotë ka ardhur vllai, thotë tu. Po si më të them faleminderit me kaq, më vlla, kur tjetri ka tentu me vra, më jeni terezi ju, më. Ata e kanë tentativë vrasje, më. Me Po çekiç. mirë, po pse i thu pa besi, kur ti shkove në Romë, vllai tu i thon tjetrit, hajde, ja ku jam. Po pra hajde. Po ç'deshe ti atje? Si ç'desha, më hajde më, a do me më kap? Ja ku jam, të erdha në Itali, ke 2 orë hajde, jepi vepro, maro punë. Ndërsa ti, ai, po të vinë që... Po si do të veproj ai në gjokë tuti, o vlla. Se ju i zagaroni gjërat. A kupton? Unë jam arrest shtëpie. Po. Kur je arrest shtëpie, ti një miz me e vra, të fusin burg. Po tash e vlla, nuk e di unë qa bën ai miz apo miz apo. Ti mos menosh ti se do të vi, unë do të gjyj ty. Po pse? Pse mos vish vlla? Për sedër pra, a është ajo sedra? Po çfarë sedra, po sedra, e di ku funksionon sedra vllai? Ku? Kur ngacmohet gruaja, nona, motra, në rrugë që duhet me dal me ja qi motrën ku ja kanë prerë. Pa i çan boni mua vlla, më ram qaf. Po çfarë sedër më vonë sedër në TikTok? A jam ram qaf mua vlla. Nuk është kjo, nuk është sedër kjo vlla TikToku. Po TikToku vlla, ti e vën sedër tjetrin se po e shaure se kon edhe normal tjetri momentin që do ta gjej mundësinë, do vi do ta bëj domën o vlla. Po jo, dalja i tani nga shtëpia vet, të shkoj në burg. Tu e di që do shkoj në burg. Kurse Kam i mik i robi shok, ai do vllai krye këtë punë. Po pra po, ajo puna e diti tani që tentat... Është shtëpi të vet, edhe as në burg, s'është as i gjë. Po ai po të vite ty në Romë, ai shkon të vjen në burg. Po pra po ai shoku vetë, diti me ça ligji përballet? Po se di në ato, ai nuk marrë vesh ato gjëra vlla. Po po. Tentativë vrasje pra vllai, se gjujti në kokë. Te trauma. Të thellë, gjujtje të thellë, jo të lehtë. Po jo, ore, se s'ka tentativë vrasje, përse bien poshtë. Sa duhet kolliten ata që ke gjykatësi, ke prokurori, ke unë. Po bien vet poshtë ajo vlla se kur ti si je në rregull e kështu. Ku unë s'jam në rregull, unë jam autik, më shnu në autik ata. Nga gjujtja. A kupto, po marr 12 kokë në ditë. Qa kuptimi ka kjo? Ata desh më kanë vra. Ata më mirë të më kishin vrarë, se sa më kanë lënë kështu. Më mirë të më kishin vra. Ta them me shpirt, Olc. Tashi, Ç'kjo pabesi o shok, hajde pra dil ball për ball. Po të them unë prap ecin kom Olc, prap s'kam frikë, e kupton? Prap jam i njëjti. Nuk kam frikë, ecin kom makinë me ça t'jetë, nuk i ruhem njeriu, se s'kam frikë njeri, nuk kam bo keq. Ti deshe me m'ngec në intrigë sikur unë shaj kosovarët, unë ngeca duke të thonë ty nga gjaknxehtësia e sipër, domethënë dhe vajzën aty nxitova unë te ai llafi aty ai mori mrapa, mori flak muhabeti. Po bytha jo ngri vetë Aronit. S'kishte pse të kruhej me mua. Çifte firën e vlla, që shan Adem Jasharin. Atë të shkojnë të kapin ata, jo mu, unë s'i kam shajt ndonjëherë kosovarët. Unë me kosovar ha e pi për ditë. Se, se përfaqësojmë në Kosovë, në vlla, po mirë s'është me i shajt, vlla, se ne të gjithë shqiptarë jena, a kupton? Unë pa po pi për ditë më, me familjen time me ata. Aty, aty nuk është se, aty, aty ti s'ke shajt, se unë e di që ti ke thënë për Xhakën, që kush, kush, në, kush e sha Xhakën, normal, Xhaka është shqiptar, vlla, se që jena të gjithë. Tani pse lume, se, me, pse lume, me, Po vetëm për këtë pra ma kanë bë më gjithë intrigën tani, pse dal them unë, pse kështu gjithë këtë ma kanë bë për këtë gjë tani kështu. Në qoftë se ka ndodhur kështu është gabim, po. Është super super gabim o vëlla. Edhe me shajt këtu është gabim, o, gjakt. Nuk duhet me shajt se e shamja nuk është vlla, e shamja nuk është domate vllai, kalbet edhe vari kajnë të ulesh në plena. E shamja është i gjë që rrije vlla. Po vlla, edhe po s'desh. Ngec mendjen. A e gjë, po jo vlla, duam të ka ta kam fal për shembull. Unë ta fal, vari kajnë, ta bëj Allah. Po. Vjen shoku im thot mu po si era i byt kshirit shajti. Karikon. Vjen shok tjetër, po si ai byt kshirit shajti, kot, a kupton? Edhe ti sa edhe mes me dash vet me shku, me e gjujt, me e vra, me e bo, nuk të lejnë njerëzit, e vlla. Tu ta vras kët, ta gjuj kët që të pushoj ta. Byth kshirat, a kupton? Bravo. Kështu që janë ca gjona që ndodhin në vllai se nuk të lejnë njerëzit. Mu përdorën pa besin, Allah ja bëf zoti, e shu përdor dhe unë me ata, e kupton? Atë do të bëj të njëjtën gjë. Të dyja do me thënë, edhe unë do të tregohem mirë pa besë. Po, vlla, vlla, po, po, është, po të kishe po qenë pak e zgjut ti, edhe pak të zgjut, edhe, edhe Aroni, edhe çunat, s'do të ishin, do të ishin, ta kishte ndalu që në fillim, se s'kishit arsye. Po, Ai donte ta bonte për famë, bë. Po s'ka lidhje fama, vlla, se s'është ashtu për famë. Di i ka ranë për pjesën atit. Njëri nga ta rruga njerëzit, nga gjona, nga intriga. Po, vari ka. Inshallah, sqaroheni në mënyrën më të mirë të mundshme. Sa hiku, hiku, nuk e kthe dot. I shkuna, ça vjen, mund ta ndalosh. S'kan ça me mbo më shumë, më vlla, tentun me mvra, Ols, ça me mbo më shumë. Po ça me vra, e se s'ka tentu njeri me të vra, se me të vra 10 shtim plumb kokës e vlla tjetër. Jem terezi më Ols, me çekiça kokës. Po, O vlla, hajde të të vi unë nga mrapa të gjyj tek herë me çekiçën, kokë e shifa do jetosh ti. Ka pa aty kështu të madhe, ai është trend, kurse mu s'më gjun çekiç, se unë shef të vogël këtu ka të rrafur. Sa të Po vej. jo, më Ols, o, se s'jam i madh unë. bë. Ta fus këtu poshtë vej në gjumë. Unë 1.73, 1.74 jam. Qa thu ti, pse? Po ti dukesh shumë kokë e modhe, vlla. Po kështu trupi modh jam i shnetshëm, jam i bollshëm, i hapshëm, po. Qa thu, unë jam 1.78, vlla, 1.77. E pa aq do të jem dhe unë për një, unë se di sa jam me thonë drejtë se kom pas i herë një time. Unë thash se jetë 2 metra ti, vlla, thash janë 3 më të. Jo, pa të qa bo më vllaj me ro, ti ishin, Sa koka je si ato qenë të sharit. ha, ti ishin tek e tek me grusht ata me mua, edhe tre ti ishin, nuk është problem, se maj dajakun. Grusht ato i maj, s'është problem. Jam mësu nga dapi Renea shoku, të bo probleme. Dhe Maj dajak, maj dajak, po, po çekiçi ishte i hit ata. Super dhimje, super dhimje me rëmë shpirt. Çekiçi ishte ishte i pa, i pa për. O vlla, më ka borxh tjetri edhe më ka borxh shumë, a kupton? Jam tu ble ilaçe nga 140 euro pakon. A kupton? Ja, se Ka i shumë. shumë. Je tani a ke shku Suedi, besoj se aty t'i japin ilaçe pa lek. Ku më më vdekshin rob mas moshës 21 vjeç këtu, as dhomin s'ta mushin më më. Nga që e kam bo pis këta arabët e këta të tjerët. Po, a? Po ça bo më lele, janë prish gjonat ligjet, më përpara di si ka qenë. Po bileta, se mu ma bon dhe plakun me ardhë, a kupton, tashi, si ishte bo lajmi pa qenë personi. Se këta kujtun se u kapën me person thjesht. Po e bon, Allah la boftë zoti edhe, unë s'është se mërzitem, jo. Po thjesht mora i mësim në jetë, një mësim që s'e kisha marrë ndonjëherë. Po pse është gjak thot këtu gjete me e marrë mësimin ti. S'e kisha marrë ndonjëherë këtë mësim. Sa vjet ke rrugëve në Europë? Kam lind me në Athinë. Në Athinë, ti ka ti që ke file, ere, ti ka një se ne. Ti ka një, s'ka nare file. Milali Mikalu. Më laj banda Athina, më laj. Po që, jam anë nga krau tjetër, jo banda Athina. Ë, Jam nga krau ketit. Se ti që ke ti, ti paske paske lind në Europë, so. Në Athinë, edhe biles aty ku lushin atëherë që dilte në Champions League Olympiakosi. Me respekt në, në atë lloj spitali që t'ikën.